Vizita e Blinkenit, vese përpjekjeve për paqe, kështu që edhe kjo vizitë 12 e Anthony Blinken, thuajse një vizitë në muaj, tetor 2023, tetor 2024, thuajse çdo muaj në Izrael. Kemi hyrë në vitin e ri të luftës, po, viti dytë kalendarik, po. Ndalemi pak edhe tek një tjetër takim, ai që po mbahet në Kazan të Rusisë, nëse mund të pyes për BRICS-in, Putin dhe Xi Jinping, jemi fuqia stabilizuese. Amerika një shtet agresiv hegemonis që po mbjell kaos në bot. Është fillimi një bote multipolare tashmë. Sigurisht që neve shqiptarëve nuk na intereson që Rusia të faktorizohet, patjetër, po që kemi krijimin apo janë ato shenjat e para të një rendi i cili po ngrihet, të paktën jo multipolare, po bipolare. Një botë e cila do kalojnë në një rend të tillë, kemi NATO nga njëra anë dhe kemi edhe BRICS-in që nuk e di se a mund të kalcifikohet BRICS-i si një organizim mushtarak, sepse po flitet vetëm për termë ekonomik dhe politik është. Ekonomik dhe politik është, po në momentin që do kurorzohet me një kooperim ushtarak, atëherë do përbëj rrezik për të gjithë botën perëndimore. Në këtë situatë mendon që e kanë diskutuar? Absolutisht. Absolutisht, Kina dhe Rusia po ecin me hapa gjigande përsa i përket teknologjisë ushtarake. Mos harrojmë që ka edhe disa faktor tjerë që po marrin pjesë në BRICS, është Arabia Saudite, i cili ka kapacitete shumë të mëdhaja të burimeve natyrore apo të burimeve të energjisë. Kemi edhe Turqinë që është me një këmb NATO, por tashmë po edhe një këmb në BRICS që gjeografia e Turqisë besoj se do e komplikoj edhe ndërhyrjen e perëndimit apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt Iranit, pasi pak orë më parë ministri i mbrojtjes Izraelit Yoav Gallant shprehu që neve kemi marrë vendim për ta sulmuar Iranin. Prandaj që është kthyer në një rrëmujt të madh dhe nuk i dihet se kush do luftojë me kë tashmë. E qartë, e sigurt është që mund të luftojnë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe flas gjithmonë për zgjedhjet. Pra, ky paralajmërim i publikuar dhe nga mediat amerikane për Rusinë dhe Iranin që mund të ndikojnë në zgjedhjen e dhunës apo paqartësive. Rusia i ka kapacitetet, Irani jo. Dyshohet se e ka bërë në 2016-ën, por mund të tentojmë përsëri, pra në mes të një lufte, kanë interes si Rusia si Irani për shkaktuar trazira në Amerikë? Sigurisht, si Rusia, si Irani dhe si gjithë bloku antiperëndimor ka interesa që të krijojë konflikte në pas zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos harrojmë që ka paralajmëruar dhe Trump, qoftë se unë nuk fitoj zgjedhjet, atëherë do ketë mbase edhe luftë civile, sepse